Duhet, Kurti është ka lyp një mega lojale ka gjetë edhe unë kam pak, shumë pak, do më thonë, s'muj me besu që Kurti do të bëhet, do të thotë aq zemërgjon, sa që mi adhon atë pozit, do unë mendoj, tash i po shihet qartë në bosë, tash dhe shumë procese që duk që janë, që po lypet president konsensual, do të thotë kanë qenë fiktive me qëllim me tregu ma shumë të votuesi që po e kërkojmë. Edhe opozita për këtë është, do të thotë politikisht, po, opozita asnjë detyrim nuk ka për me pa marrëveshje politike me është e qartë. Jo, detyrim s'ka, po pastaj pasojat janë zgjedhjet edhe zgjedhjet e sjellin një rezultat tjetër. Po, shiko, po kjo është politikë. Po. Kjo është politikë, do të thotë. Sepse jo, unë po flas. Ajo me dy tretat, pa marrëveshje politike është nënshtrim. Përveç kur është fjala për, do të thotë, marrëveshje krejtve. Është e tërtem. Po pa marrëveshje politike, votimi dy tretave ka qenë dhe është gjithmonë nënshtrim. Asnjë diskutim. A mendoni